këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Bananet. Duhet i shmangni nëse merrni lancë për rregullimin e presionit të gjakut. Përzierë me këto barna, bananet mund të shkaktojnë nivelet e larta të kaliumit. Alkoli. Shmangni alkolin nëse jeni duke marrë ilaçe diabeti ose qetësues, pasi këto ilaçe shpesh kanë një paralajmërim për të shmangur alkolin, për shkak se ai ushtron presion mbi mëlçin tuaj, duke rritur rrezikun e dëmtimit. Kafeja. Kafen nuk duhet ta konsumoni nëse merrni ilaçe për të trajtuar astmën. Kafeina e tepërt mund të shkaktojë nervozizëm dhe paqëndrueshmëri. Shmangni përdorimin e qumshtit nëse ju përdorni antibiotik, sepse ai do të ndërhyjë në mënyrën se si këto medikamente do të pranohen nga trupi duke ulur efektin e tyre. Salmoni i tymosur nuk duhet të konsumohet nga pacientët të cilët përdorin antidepresiv. Problemi qëndron në faktin se të dyja përmbajnë tyramin dhe përzierja e salmonit me antidepresiv mund të shkaktojë nivelet e larta të këtij kimikati që çon në presionin e lartë të gjakut. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Ushqimi mesdhetar i pasur me vaj ulliri mund të ndihmojë në mbrojtjen e eshtrave tuaja më vonë gjatë jetës. Ushqimi mesdhetar konsiderohet shprehje klasike ushqyese popullatës së vendeve të Evropës jugore, edhe pse gjithnjë më pak banor të atyre vendeve e mbajnë sot këtë mënyrë të jetesës. Konsiderohet që ushqimi mesdhetar përmirëson shëndetin e zemrës dhe ndihmon mbrojtjen nga kanceri, ndërsa i përfshin perimet, peshkun, arrat, drithrat dhe yndyrnat e shëndetshme, siç janë ato në vajin e ullirit, me gjithë yndyrnat që ngjenden në mishin e kuq apo edhe në produktet qumështore. Vaji i ullirit nxit krijimin e materieve që janë të lidhura me shëndetin e palcës së kockave. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Pirja e duhanit është një nga zakonet më të këqija dhe që ka ndikim në çdo organ të trupit të njerëzit. Duhani është veçanërisht i dëmshëm për mushkërit dhe është një nga shkaktarët kryesor të kancerit. Për shkak të duhanit zhvillohen sëmundje të tilla si astma dhe bronkiti. Ekspertët mjekësor rekomandojnë këtë pije natyrale për të reduktuar efektet negative të duhanit. Kjo recetë është në fakt shumë e dobishme, sidomos për ata të cilët janë duhanpirës për më shumë se 5 vite. Përbërësit janë: pak rënë gjenxhefili, 2 lugë çaj shafran, 400 gram hudhër e qëruar dhe coptuar, 1 litër ujë dhe 400 gram sheqer. Vendosni ujin në tenxhere dhe ngrohni atë. Shtoni sheqerin brenda. Pasi të vlojë uji, shtoni edhe përbërësit e tjerë duke i lënë për 5 minuta. Më tej, largojeni nga zjarri dhe prisni derisa të ftohet. Po ashtu futeni në një shishe qelçi dhe lëreni në frigorifer. Konsumojeni çdo ditë dhe në këtë mënyrë do të zvogëloni mundësitë e prekjes nga sëmundjet të cilat shkakton duhani. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Uji i nxehtë me limon ndihmon në tretjen, mirë funksionimin e mëlçisë, që të son stomakun dhe përdoret si një ndër dietat më të besueshme për të dobësuar. Por dentistët thonë se kjo pije gryen smaltin e dhëmbëve duke i çngjyrosur dhe i shkatëruar ato. Këshilltari i shoqatës dentare britanike, profesor Damien Wellsmay, shprehet se studimet e fundit tregojnë se sa më të larta ketë shkallën e aciditetit një pije, aq më dëmshme është për dhëmbët tona. Sipas ti, duhet të kemi veçanërisht kujdes nga lëngu i limonit. Për të paksuar këto efekte, rekomandohet që uji me limon të pihet me një pipë në mënyrë që mos të prek dhëmbët, ose të pihet shpejt që të jetë në kontakt vetëm për pak sekonda me to. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mjalti me arra mund të quhet si një nga ilaçet më të mira natyrore dhe që është i aftë të trajtojë disa sëmundje. Ky kombinim i siguron trupit të gjitha vlerat thelbësore, duke filluar nga vitaminat, mineralet, proteinat, yndyrnat dhe karbohidratet e nevojshme. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Përzieni gjysëm kilogrami arra dhe gjysëm kilogrami mjalt të papërpunuar, madje mund të shtoni edhe pak lëng limoni. Këtë përzierje duhet ta konsumoni 3 herë në ditë para konsumit të vakteve. Ky kombinim trajton presionin e lartë të gjakut, anemin, dhimbjet e kokës, ulqerat e stomakut, lodhjen kronike, pagjumësim, sklerozën e të tjerë. Përveç se ju jep të gjitha vlerat ushqyese, kjo përzierje ju përshpejton metabolizmin dhe përpasoj ju ndihmon të bini në peshë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Përdorimi i ujit me gaz për shumë kohë është konsideruar si dëmshëm për organizmin. Shumë prej tyre kanë hequr dorë nga përdorimi i tij. Por cila është e vërteta?
Në një publikim të fundit, 5 ekspertë ishin të mendimit se uji mineral është mjaft i shëndetshëm për të konsumuar. Më e rëndësishme që këshillojnë nga mjekët është kontrolli etiketës së ujit që blen për të siguruar që nuk përmban kripra apo ëmbëltues shtesë. Dhe i jam mitet e përgënjeshtruara. Miti numër 1. Uji me gaz nuk është aq hidratues sa uji normal. Zërat për një gjë të tillë vijnë si pasojë pranisë së dioksidit të karbonit në ujin e gazuar. Por në të vërtetë, dioksidi I karbonit nuk parandalon hidratimin e trupit nëpërmjet ujit me gaz. Madje sipas një studimi, pas një stërvitjeje intensive, uji I gazuar ishte po aq efektiv sa uji natyral në zëvendësimin e lëngjeve. Së dyti, miti numër 2. Është I dëmshëm për dhëmbët dhe kockat. Acidi karbonik mund të gryejë smaltin e dhëmbëve në rastet e përqendrimit shumë të lartë. Por mos u shqetësoni. Për sa kohë nuk konsumoni 6 shishe ujë të gazuar në ditë, buzëqeshja juaj është e sigurt. Miti numër 3. Konsumimi I ujit me gaz ju bën të shtoni në peshë. Është e vërtet se konsumimi në fakt I kaj shumë xhepave të vegjël me ajër mund të shkaktoj fryrje përkohësisht, por në perspektiva fatgjatë kjo është një gjë e mirë. Studiuesit kanë zbuluar se uji me gaz shkakton një ndjesi ngopje më të madhe se uji natyral, veçanërisht kur jeni me stomakun bosh. Miti numër 4. Uji me gaz shkakton urth. Studiuesit e kanë hedhur poshtë idenë se konsumimi ujit të gazuar shkakton refluks, por nëse keni shqetësime të lidhura me urthin, atëherë është mirë të konsumoni ujë natyral, veçanërisht gjatë vakteve. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Një studim I ri ka treguar se fjetja pasdite në kohë zgjate prej më shumë se 40 minuta rrit rrezikun e vdekjes së parakoshme. Studimi që ka përfshirë 300 mijë të anketuar ka treguar ndikimin e dërmitjes pasdite me zhvillimin e sindromës së metabolizmit, duke përfshirë obezitetin, tensionin e lartë të gjakut dhe kolesterolin e lartë. Sipas studimit, në dërmitjen e pasdites, njeriu në fakt dhe trupi I tij mendon se është në gjendje të ëndrrës së thellë, që rënjësisht ndikon në metabolizmin e tij. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Çdo kush prej nesh nevrikoset. Është një ndjenjë normale që gjithkush e ka provuar. Megjithatë, nevrikosja I bën dëm zemrës. Nëse nevrikoseni vazhdimisht dhe nuk e menaxhoni atë si duhet, keni më shumë mundësi për atak kardiak, thotë Dave Montgomery nga Atlanta. Kur jeni të nevrikosur, hormonat e stresit, përfshi adrenalinën dhe kortizolin, përshpejtojnë rrahjet e zemrës dhe frymëmarrjen. Në këto momente keni më shumë energji dhe ngushtohen enat e gjakut. Trupi përgatitet për kundërpërgjigje. Sipas studimeve, personat që nevrikosen lehtësisht kanë 19% më shumë risk për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Ndaj, evitoni në maksimum nevrikosjen dhe arrini ta mposhtni me këto 4 mënyra duke I thënë vetes: Unë nuk mund të arrij asgjë duke u nevrikosur me të tjerët. 2. Duhet të reagoj në një mënyrë tjetër. 3. Nëse dhe nesër do të vazhdoj të jemi nevrikosur, do ta zgjid nesër, por tani për tani po e lë këtë histori. Dhe së fundmi, duhet I thoni vetes, sado që do nevrikosem, nuk do të thotë që unë po kujdesem me duhet mos për zgjidhjen e problemit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Të ndjekësh ritmin dhe të vallëzosh është terapia kundër sëmundjeve kardiovaskulare, që shkaktojnë pjesën më të madhe të vdekjeve në botë. Një pjesë e madhe këtyre sëmundjeve vijnë për shkak të abuzimit me ushqimin, alkoolin dhe duampirjen. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, sëmundjet që godasin zemrën ndodhin si pasojë moskryerjes së aktivitetit fizik. Mënyrat për të shmangur rrezikët e sëmundjeve kardiovaskulare në fakt janë diskutuar së fundmi. Në një nga konkluzionet e konferencës së zhvilluar në Napoli të Italisë, ishte edhe kërcimi si një ilaç kundër hipertensionit. Ekspertët sugjeruan se një vallëzim mund të realizohet me një kohë zgjatje prej 30 deri në 40 minuta dhe 3 deri në 4 herë në javë, në mënyrë që të jetë një armë efektive kundër sëmundjeve që prekin zemrën. Aktivitetet aerobike, ku përfshihet kërcimi, reduktojnë rritjen e presionit në gjak dhe mbajnë larg sëmundjet e arterisë koronare. Kardiologu italian Massimo Volpe shprehet se është thelbësore që sidomos moshat e mesme duhet të këshillohen me specialist për llojin e ushtrimeve fizike që duhet të kryejnë. Kur për sëmundjet e zemrës, është sidomos aktiviteti aerobik në veçantë kërcimi. Përveç efektit mbrojtës të zemrës, vallëzimi ka efekte shumë pozitive edhe në gjendjen psikologjike të njerëzit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mendja është e prirë që të mendoj negativisht, duke bërë kështu që këto gjëra të ndikojnë në jetën e secilit. Ndaj duhet që mendimet negative t'i largoni nga vetja dhe të mendoni gjëra të mira, në mënyrë që t'ju shkojë jeta mirë.
ja se cilat janë disa nga efektet që i shkaktojnë mendimet negative. Mendimet negative janë të prira për shkatërim, pasi ato kanë më shumë ndikim energjie se sa mendimet pozitive, duke bërë kështu që të ndihesh shumë keq dhe të dëshirosh të bërtasësh. Së dyti, ndikimi psikik që kanë mendimet negative në mendje janë të mëdha, duke rritur kolesterolin, duke shkatruar qendrën e trurit që ka lidhje me gjenin e njeriut, si qenë emocionet, si dhe shkatron disa nga pjesët kryesore të të mbajturit mend. Dhe, së fundmi, mënyra se si ta thyeni këtë rreth të mendimeve është që të merreni me ndonjë aktivitet që do t'u largojë mendjen. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.